Dhe më thonë, kufja kishte shiit, është vërtet. Mirë po, në kufe, në atë ko, kufja nuk ka qenë madhe me banor, thuje që, si mas geografi, si mas pozitës asaj kohë, dhe më thonë, si mas geografisë dhe historisë asaj kohë, thuje që kanë qenë 40.000 dhe 45.000 banor. Thot ka pas popull krishterë, ka pas popull hebrej edhe musliman. Ta nga musliman ka pas nga të gjitha grupet. Ka pas edhe suni, edhe shi, edhe sufi. Në to troje të kufës. Tash, krejt banor këta, vetëm që e thoi populli kufës, nëse është qurë krishteri me evra, a du të thot tash e pas ka qenë shiit, nëse është qurë një hebrej kunder, a du të thot a e që du të konë ka qenë shiit, nëse u që një komësi tjetër, një popullat tjetër, ama vetëm që është populli kufës. Veçan Allahu ajdeka.
Allah.